Një ditë pas tërmetit shkatrues që goditi prefekturën Ishikawa në Japoni, është rritur bilanci i viktimave, ndërkohë që vijojnë ende kërkimet për të gjetur të tjerë të mbijetuar në rënoja. Deri më tani, autoritetet raportuan për 57 viktima, ndërsa kryeministri i Japonisë Fumio Kishida tha se numri i tyre mund të rritet për shkak të numrit të madh të ndërtesave të shkatruara. Ushtria japoneze ka shpërndarë furnizime duke përfshirë ushqim, ujë dhe batanie për ata që ju është dashur të largohen nga shtëpit. 8500 forca ushtarake po ndihmojnë në përpjekjet emergjente pas tërmetit, tha ministri i mbrojtjes i Japonisë Minoru Kihara. Zyrtarët shëndetësor në qytetin Suzu thanë se disa mjek nuk mund të trajtonin pacientët e plagosur për shkak të rrugëve të dëmtuara. Tërmeti 7.5 ball që ra të hënë në orën 16:10 minuta me orën lokale, me një thellësi prej 10 kilometrash në gadishullin Noto, sipas shërbimit gjeologjik të Shteteve të Bashkuara, shëmbi ndërtesa, shkaktoi zjarre dhe nxiti urdhra për banorët që të evakuohen në zonat e prekura bregdetare të Japonisë. Pas tërmetit, autoritetet lëshuan paralajmërime për tsunami për banorët e Japonisë perëndimore, por rreziku, thanë autoritetet, ka kaluar. Paralajmërimet për tsunami lëshohen kur valët pritet të jenë deri në 3 metra, ndërsa val tsunami prej rreth 1.2 metrash u raportuan në Waima City, siç tha transmetuesi publik japonez. Sipas shërbimit gjeologjik të Shteteve të Bashkuara, të paktën 31 pasgoditje më të vogla u raportuan pranë rajonit ku goditi tërmeti. Agjencia tha se pasgoditjet mund të vazhdojnë përgjatë gjithë muajit në vijim. Të paktën 1400 pasagjer u bllokuan brenda trenave me shpeci të lartë për më shumë se 10 orë, pasi tërmeti goditi prefekturën Ishikawa në Japoni.